Qyteti Miamit po kalon 7 javë pa asnjë rast vetvrasjeje dhe kjo nuk ishte ndodhur që në vitin 1957. Kjo fal koronavirusit dhe fakti që njerëzit janë mbyllur në shtëpi. Pavarësisht se pandemia është e tmerrshme dhe tragjike, janë disa anë pozitive që vijnë me këtë fatkeqësi. Ajri po pastrohet, peshqit po rikthehen në lumenj dhe kanale, aty ku nuk kanë qenë prej vitesh. Dhe tani Miami po kalon kohën më të gjatë pas 60 viteve që nuk ka patur asnjë rast vetvrasje. Asnjëri nuk ka vendosur të jap fund jetës që nga 17 shkurti e deri më 12 prill. Pra, i thonë 7 javë e 6 ditë. Mund të themi se kjo gjë u arrit edhe fal punës së policisë, bashkimeve tona gjatë pandemisë dhe urdhrit për të qëndruar në shtëpi, është shprehur shefi i departamentit të policisë në Miami. Kjo është koha më e gjatë që qyteti ka kaluar pa asnjë rast vetvrasje që nga viti 1957. Në atë kohë, qyteti kaloi 9 javë dhe 3 ditë pa asnjë raportim vetvrasjeje. Ndërsa në 1960-ën, Miami kaloi 6 javë dhe 5 ditë pa raste të tilla. Ndërsa lajmet të mira vijnë nga qyteti i Florida, këtu është shtuar numri i lindjes së breshkave të ujit, të cilat ishin gati në shtukje.